Takimet muzikore të dy botëve është rikthyer në edicionin e tij të 15 në Kalane e Gjirokastrës. Eventi përfaqëson një lëvizje kulturore të hershme për vitalizimin e monumenteve, duke i kthyer ato në stacione për muzikën dhe artin. Këtë herë performanca e violinçelistit Pjetër Guralumi me 6 suitat e baut solli momente të ralla nën harqet e kështjellës. Sot po mbyllim edicionin e 15 të takimeve muzikore të dy botëve në Kalane e Gjirokastrës, aty ku e kemi nisur. Para 17 vjetësh në fakt, në vitin 2007. Qëllimi është pikërisht të riedzimi, sjellja e muzikës, e aktiviteteve të ndryshme në promovimin e turizmit dhe trashëgimisë kulturore shqiptare. 6 suitat e baut për violinçel të pashoqëruar zënë një vend të veçantë në repertorin e muzikantit Guralumi. Jam shumë i befasuar nga ngrohtësia e publikut këtu në Kalane e Gjirokastrës, në muzeumin e Gjirokastrës, por një ngrohtësi të tillë do thoja që edhe ta kisha planifikuar nuk do ta kisha mbërritur. Takimet muzikore të dy botëve e nisi edicionin e tij të 15 në Apoloni për të nderuar 100 vjetorin e zbulimit të qytetit antik, duke sjell lirën antike, lojrat olimpike si dhe një seri të plot podcastesh për edukimin e nxënësve mbi trashëgiminë kulturore.